Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare mendu tha që në një mbledhje partijake në Tetov tha se është pozitive fakti që Bashkimi Evropian nuk ju a hap rrugën e eurointegrimeve Shqipërisë, sepse në të kundërtën, Maqedonia e Veriut do të ngjeleshe mbrapa dhe kjo do të ishte fatale për vendin tonë. Për dallim prej shumë politikanëve apo analistëve shqiptar që karakterizojnë mangësi edhe mos deblokimin procesit integrues dhe të Bashkimit Evropian Shqipërisë si vjet, unë e quaj shumë pozitive për ne shqiptarët e Maqedonisë. Unë besoj se qendrat e vendosjes në perëndim nuk ja hapin rrugën Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian, gjersa nuk do ta hapin edhe për Maqedoninë. Kjo do të ishte fatale për shkak se shqiptarët e Maqedonisë, nëse kjo ndodh, atëherë do ta ndjenin veten siç kemi thënë më përpara, si fëmijë të cilët ngelin në bord në mbrëmjen e zymt. Thaçi tha se partia e tij është e përgatitur që të konkurrojë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Sa i përket zgjedhjeve të ardhshme parlamentare, mendoj se është shumë herët. Ne jemi të përgatitur që të konkurrojmë. Kryetari i Partisë Demokratike Mendu Thaçi, i pyetur për pjesëmarrjen apo mbështetjen e lëvizjes vetëvendosje në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, tha se nuk është asgjë të keqe që një parti nga Kosova apo Shqipëria të mbështetë një parti politike në vendin tonë, por jo në rastin kur ajo parti është në pushtet. Ai tha se duhet bërë shumë kujdes pasi në këtë mënyrë mund të jepet alibi implikimeve të Serbisë dhe Rusisë të partive maqedonase dhe Kosova nuk e ka këtë komoditet duke parë rrethanat në të cilat ndodhet.